Maturantët e shkollës së mesme të mjekësisë në Gostimari kanë dhënë fund shkollimit të mesëm. Me këtë rast, në oborin kësaj shkolle u organizua ceremonia e hedhjes së kapelave. Drejtori i shkollës së mjekësisë Silva Shabazi ka cilësuar këtë gjenerat të shkëlqyer shembullore dhe uroi atyre suksese të mëtejme në rrugtimin e tyre të dijes. Të dashur maturant, sot jemi tubuar që të japim fund rrugtimit tuaj 4 vjeçar në shkollën tonë. Unë si drejtor i kësaj shkolle, me kënaqësi dhe mburje, krenohem me ju si nxënës. Për shkak se ju gjetët motivim që të jeni nxënës shembullor në shkollën tonë. Prandaj, u jemi minjohës dhe jemi falënderues për gjithë këto 4 vite që i kemi kaluar së bashku. Pa mos dashur më tepër të humbim kohë, më lejoni t'ju uroj nga thellësia e zemrës që ju të keni shëndet, mbarësi dhe suksese tër jetën. Në ceremoni mori pjesë edhe një delegacion nga komuna e Gostivarit, drejtuar nga kryetari Arben Taravari. Ai me këtë rast pasiuroi maturantët dhe theksoi se si pushtet lokal kanë punuar për të krijuar kushte sa më të mira për shkollën e mesme të mjekësisë. Kënaqësi e veçantë për një kryetar komune kur vin me një shkollë të suksesshme ku maturojnë 293 nxënës. Këto janë 293 familje, këto janë 293 fëmijë të cilët më tutje do të jenë personalitete të cilët do të punsohen dhe do t'i kontribuojnë shoqërisë. Në qoftë se analizojmë nga aspekti psikologjik, bazamenti i një personaliteti formsohet në shkollën fillore, kurse në shkollën e mesme bëhet komplet ndërtesa e personalitetit, fakultetit i mbetet vetëm fasada apo bukuritë e vogla të ndërtimit të një personalitetit. Uroj që ne si komun dhe si udhëheqësi e shkollës ju kemi ofruar kushte relativisht të mira për të ndërtuar këto personalitete në 4 vitet e kaluara. Ne si komun jemi munduar të bëjmë çmos që kushte të keni sa më të mira. Unë e di se disa prej jush me këtë gjimnaz do të vazhdojnë me profesionin e tyre si infermier apo infermiere, disa të tjerë do të vazhdojnë në fakultetin e mjekësisë apo në drejtime të tjera. Të gjithëve juve ju uroj sa më shumë shëndet dhe suksese dhe sa më mbar në jetën tuaj. Nxënësit kanë falëndëruar mësimdhënësit e tyre për mundin e dhënë për 4 vite për t'i edukuar ata, ndërsa premtuan se kudo që t'i nxjerrin valët e jetës, ata me njëri tjetrin do të vazhdojnë t'i mbajnë kontaktet. Ceremonia vazhdoi me ndarjen e lëvdatave për nxënësit më të suksesshëm nga çdo paralele, të cilat ishin Era Ramadani, Hana Durmishi, Elma Sherifi, Amela Rushani, Jagodina Petrevska, Viktoria Micovska, Beza Zylbeari, Nur Ahmedi, të cilët u andan kryetari Arben Taravari dhe drejtuesit e shkollës. Ceremonia u mbyll me prerjen e tortës që ishte përgatitur në kas për maturantët. Ndryshe, si vjet shkolla mesme mjekësisë në Gostivar ka pasur 293 maturantë.